says Professor Medina? Who says Crystal Man like that? Pse keni frikë, përgjigjuni pak lutem, pse po hiqni banerat? Ju po shkeni ligjin, do përfundoni në gjyq. Më shpjegoj pse po më heq banerin. Kaq frikë keni nga një baner? Keni mbushur qytetin, kaq frikë keni nga një baner? Nuk e asnjë të drejtit më heqësh banerin. Do të kthej. Kaq frikë keni nga një baner? Të kam dërguar një shkresë për para 5 ditësh. Pse nuk keni kthyer përgjigje? Nuk e di, çfarë? U është merres, të mos nisni ti të bash. Unë të kam dërguar shpejt. Po të kemi të marrë masë. Ku e ke shkresë? Po nitë se jeni fundi i ligjit. Ku pse? Ti cilën pikë të ligjit? Do ta kemi. Ai më thua një ndër të ligjit. Po ju me çfarë drejtësh keni kushtin për të ndërtuar? Me çfarë drejtësh? Me çfarë drejtësh? Edhe ne ju kemi dërguar zyrtarisht përgjigje disa herë. Ka shfri keni nga... E, hape derën, hape derën. Ja, pra kjo është policia e krimit, live, duke dhunuar deputetët e LSI-s. Duke dhunuar deputetët e LSI-s dhe simpatizantët e LSI-s pa të drejtë. Ambientet e bashkisë së qytetit Fier, punohen kandidatët e LSI-s dhe simpatizantët e LSI-s. Thank you.
As dalim jashtë asnjë.
Jo, jo, si nishtë. Po kemi kontratë që raje, more zotri. Jo, ju me, vazhdoni, vazhdoni, më mirë ju mos. Po që në rëmë? E dhe ma, mos në njërë në rëmë. Po që në rëmë? Po që në rëmë? Po që në rëmë? Po që në rëmë? Po që Kam frikë nga të vajza.
Në çfarë do të bëj vajzat i çfarë do të bëj? Po çfarë ti ke ke vim ti pas turpë për edhe? Pas turpë të heqësh vetë si punë. Shkoni gjithë pak live. Live. Po ka shkresa o vllai, ka shkresa tani, o çat. Kandidati janë 31 nave. Po të vijë unë, po të vijë goca. Po leje më leje kam frikë, leje më kemë frikë. Ashtë nga kush do keni frikë, nga klajti që keni njallin duaj, shumicat nga ju i ka moshatar dhe keni shok. Se më ndoj, e keni shok, shoku, do dhe moshatar e duaj keni frikë, se ma që e shumë. Êshtë kandidat më në fëtë. Êshtë sekretari organizativi në sërisë fjerë. Të tre, bashkë në Kandidat për deputet, o vllai. Sekretar organizativ si mos vije. Si pse jo? Patjetër më shpjegoj pse jo. Po çfarë bën? Po çfarë bën? Dy të çfarë? Po që janë shumë ndonjëshmës po vin. Dy këta pashë. E solli shkresën ai, më shkresën. Matin.
Pa po futin bënda më së mirë. Kiti, mund të shohim pak letrën me protokollën e bashkisë? Ja, këtu është numër protokollit. Kjo është e postë. Thank you.
Kemur burr, që kemur burr? Që i kam, ka që frikë balafashime dhe allë, telefon, që atë punet pishtë telefonit kam dorë, se kam gjepë që jo. Live se s'ka si gjë, ç'a problemi ka valla? Po diskutim, ai nëse është i qetë ç'a problemi ka valla? Është i qetë ai. A ka zbatuar ligjin? Ç'a problemi ka? Ç'a është në telefon? E kam tu, se kam xhep. Po pse shqetësohen me telefonin valla? Se marr vesh valla. Do bëj bisedën ndaj telefonin tu. Ç'a problemi ka? Banin e do vendoset dhe do bëjë përgjësia që ka dhe në urdhën për t'i hequr atë. Ajo që datë është? Ben çfarë problemi ka avu? Thank you.
Ja do vidjali tjetër. Lëre, lëre, mos nga të spada. Ja, zëtëri se erdi djali tjetë mund futë një të lemrone. Thank you.
Kejdi.
bëjë rotim. Продолжаю. Я не по такси, что даже выдаю. Duhet që ka afer, afro pak. Sam shumë. Sam shumë. Po, sam shumë. Jo, nuk kam mundësi, nuk kam mundësi. Në bashkë në fjerë nuk kam mundësi. Po, më s'ki vërë që të më bërë qësi. Vetëm për dorë të të shkëtë. Mirë, gjëve kini që ndronë dhe do të marë për 2-3 minuta, sepse ka kiti ku lejtë të bashkë. Ose, po bënë edhe me ABC, të një këtët për 2-3 minuta këtët me ABC. Po. Top News, për tjetër, të shtë dojë këtu jene, për tjetër. Dushi. Dushi e mora telefon. Kriçta në telefon. Habi hepsi, habi. Yok, burası da hap. Burası da hap. Ose jemi live, mos e merë fjonën. Mos e merë fjonën, se jemi live, na folin.
Po, po. Apo pres kryetarin e bashkisë. Po pres. Po. Delim rap që do. Jo, pra se nuk të delin televizor mirë shumë.